We are going to defend the honesty of the vote. Ish presidenti I Shteteve të Bashkuara Donald Trump nuk do të ketë të drejtë të përdor platformën Facebook. Bordi pothuajse I pavarur mbikëqyrës I rrjetit social votoi për vazhdimin e ndalimit të llogarisë së tij, që ishte pezulluar para 4 muajsh për nxitje të dhunës që çoi në trazirat vdekjeprurëse të 6 janarit në Kapitol. Bordi mbështeti vazhdimin e pezullimit, por fajsoi Facebook për mënyrën se si e mori vendimin. Paneli tha se rreziku I vazhdueshëm I dhunës serioze justifikonte pezullimin atko, por shtoi se nuk ishte vendimi I duhur që Facebook të vendoste pezullim për kohë të pasaktuar. Bordi shprehet se Facebook u përposh të shmangte përgjegjësinë duke marrë një mas jo fort të qartë dhe pa standarde të qarta, dhe më pas ja përsolli vendimin bordit për shqyrtim. Bordi era dakord me Facebookun se dy prej postimeve të Trumpit më 6 janar shkelnin rënd standardet e Facebookut dhe Instagramit për përmbajtjen e postimeve. Ne ju duam, ju jeni të veçantë, kishte shkruar presidenti Trump në postimin e parë dhe patriot të mdhenjë dhe kujtojeni këtë ditë përgjithmonë në postimin e dytë. Këto postime ishin vlerësuar si mbështetje për njerëzit e përfshirë në dhunë, tha Bordi. Paneli thot se Facebook ka 6 muaj afat për të rishqyrtuar veprimin arbitrar të 7 janarit dhe të vendos për një mas tjetër, që të jetë në përputhje me seriozitetin e shkeljes duke marë parasysh mundësin e dëmit në të ardhmen. Po ashtu paneli shton se masa e re duhet të jetë qartë, e domosdoshme dhe proporcionale në përputhje me rregullat e Facebookut për shkelje të rënda. Nuk pati ndonjë reagim të menjëhershëm nga ekipi I ish presidentit. Donald Trump është pezulluar përgjithmonë edhe nga rrjeti social Twitter. Facebook pezullon në mënyrë të vazhdueshme postime dhe llogari. Rreth 150.000 raste janë drejtuar bordit mbikëqyrës që nga tetori I vitit 2020. Bordi thotë përparësi ka shqyrtimi I rasteve që prekin përdoruesit në gjithë botën. Një ditë më parë, Donald Trump krijoi një hapësirë për postime online në faqen e tij në web. Nga aty, mesazhet mund të shpërndahen në Twitter dhe Facebook nga përdorues të tjerë. Në postimet në faqen e tij, Zoti Trump ripërsërit qëndrimin se zgjedhjet presidenciale të vitit 2020 ishin të manipuluara. Twitter thotë se përmbajtja nga faqja e Zotit Trump do të lejohet për aq kohë sa nuk bie ndesh me rregullat, ndërsa Facebook nuk pati ndonjë reagim të menjëhershëm.